këtarë policorë që ata të fillojnë të këpëjen, një po vëshi që jo vetëm që ta është shparë se ti, nga se e është vetëm përkak të opinionit ndërkombëtar të përfitoj që e marto besimin, nga se edhe këta zyrtarë policorë që po pranohen në gjenerata kështu të rregullta, ai i urdhëron ekstremistit që të snoj ata me adresim për likuidim fizik tyre apo të familjes, apo edhe me pasoja të djegjes shtëpive, automjeteve e gjithçka tjetër. Pra, kjo është një farë që fatkeqësisht Bashkimi Evropian po bie prej apo vjen nga i them të premtimeve të tia të vazhdueshme në kishe për një politikan të moderuar. Ne jemi mësuar me të mirë, po fatkeqësia është të politikave tonë që janë nga një kryenesh në vendimet e tyre, në vend që të bojnë prasimos me partnerët tonë strategjik që i kemë të herë kra, edhe gjatë luftës edhe në me shpohën e pavarësis që na kam përkrajë, vazhdojnë të përkrajnë, ka njerë marë me primet njanshme, thuëse jemi, kemë ashtë fushi që mund të përbalojmë edhe një agresor, që si është një të dënduës për një agresor që kështë është Serbia. Mendoj që këtu do të kemë të deshëm, nga se kemi nevoj vazhdueshme, edhe është ajo domosdoshme për kraja të mund vështirë të bashkurat Amerikës, por e vendet bashkimit Europian, e si do mos NATO që është prezencë me pra forcët e kore që ka shtu në masë madhe, edhe mendoj që ato shka parashtru, që a do të kjetë një përstritja bogutim për të vepruar prapë, ndër që prapë unë një bindë, se kemë në forës arës që ka bindë, edhe të policisë kështohës që mojnë tja dali me këto grupjet e terroristja, apo paramilitare që dojnë të rridojnë një duke të kibridin në Kosovë, po që s'kja dojnë në atër në atë 24 atë që dojnë atë njëre, pra policia është reaguë si i parë, por që ka do të dojnë nëse vjen në rendë reaguë si i dyqër i tretë, si më skori kur ka forësa të shumëta dhe mund të bëj atë shka Serbia ka prietue pra në kapitullim të qëshorit viti 1999. Ne raportuam patrullimin e sinkronizuar në faktë ushtrisë të Serbisë me ushtarët e KFOR-it në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, shqetësuese ishte deklarata e Ministrisë Serbe të Mbrojtjes që fillimisht provokoi duke na emërtuar si krahin dhe më pas shkëmbimi informacioneve për çdo lëvizje të mundshme në territorin e Kosovës. A mund të përfitojnë nga këto informacione terroristi si Milan Radojčić? Doja një koment të shkurtur edhe për efekt kohor, ju lutem zoti Bishi. Po, mendoj se çështjet e patrullimit kombinuara me qoftë me gjendarmerinë dhe qytetërisë kufitare të Kosovës, apo ka qenë rregull dikur edhe në gjithë praktikën, çështja është se KFOR-i ka një rol superior them në çështjen e sigurisë, po dhe për të jasaj që a i caktone dhe zonën e sigurisë edhe në Serbi, që ka qenë 5 mm toksore dhe 25 ajo ajrore, edhe me këtë duhet them se të qërtjet e raporte dhe ate të forësat armatosë, apo dhe me Serbi, apo policisë kërgjitare të Kosovës, me KFOR-i një qërtjet mërdhenjive, që i të mbardhin kanë qenë të harmonizuara mirë. Një po, Serbia në tonë të kështë përdojrë ato, duke thënë se Kosova është të pjesë integrale e Serbisë, edhe se ajo nuk është kufi shtetëror, po është kufi administrativ. Kënë qështje spekulative që mëndohën asa që se si ta injërojnë shtetësinë e Kosovës apo së një shtetën e saj, por në ndëj që ne bëjmë punën tonë, situata ta është në bëjit Kosovës ose qëtë, stabile, siguria është nivelin më të lartë, edhe normal të është në dërminjën e masa sigurisë, si do që pa të bëjë ndalimin e kontrabandës që realisht ka qenë një vazhdim, si do që është të është sistemi barikada në urin, në urën, pra në Bërnjak. Edhe të tregon një vazhdimësi apo një konsistencë të vazhdueshme të policisë Kosovës që dërmer masat e duhura të parandalet kontrabandimin, shokët dhe në të rëvandimin në kutimin e mundshëm të invadimit edhe me forësa, si kështë gjithë të ratë një 24 shtatorit, por edhe në të rëvandimin me madrat ilegale.
E qartë, edhe shkurtimisht do doja, se s'mund ta linim pa përjashtuar dhe këtë pyetje, duke pas parasysh edhe procesin edhe akt akuzën e ngritur për sulmin terrorist të Banjskës, si mund të na ndihmoj faktori ndërkombëtar në ekstradimin e të gjithë terroristëve nga Serbia? Po, kjo kam qenë një fazë e vështirë, një proces shumë i gjatë, po pa edhe me fazën e shpallës akt akuzës, pra ka legati një vit, pra nga gjitha ajo dhe sa ajo u shpall, edhe filloj procesin gjyqësor, në ndojmë që bashkia ndërkombëtare do të bëjë trusni, si kështë më shtetë të bashkuat Amerikës, që edhe që në shpall flet arrestet e Interpolit për dorëzimin e pra kryë kriminal, pra do që shpallet të tjerve nga ata 25 e në shpall, pra 3 jam të bërgose një, pra tjetër njëka është drejt 21 që janë kërkim e sipër, edhe mendoj që Serbia do të përkohën që s'kene raporte asë në nivel shtetit, pa asë nivel të bashkëpunimit të juridik për të mundësis e sradimit, po mendoj që faktori ndërkombëtar do të luë në rëllë e që dhe në që kjo të përvëndoj pra këj proces gjysor. Êshtë pra ignorancë që ata kanë fillu një proces gjysor në Beorad, duke dhe edhe një fort mirë, në radhësisht ju ftuën nga prokuria e lartë pra e Serbisë, unë bajtë më pak se 24 orë, edhe vetëmja shka për cilën ati ju ka vësë i ndale, që ka marë pasaporta, edhe ju ka ndalue pra hyrja në Kosovë, mendoj që pëtojnë masa më tje për sigurisë ti, për mësë më ranë në mësë më arrestuën nga drejtësia Kosovës, edhe qështja që vërë të vizuë vetë vepra terroriste edhe pra që ka që është kualifikuar 4 vepra penale të rënda ndërka terroristë, gjata kanë thënë se vetëm ka të bëj me armatosje, dhe se është punizimi me armatim, edhe shkaktimi rrezikut përgjithshëm, që janë minore në krasim me vetë ato vepra për cilja ato ngarkuar për terrorizm që ka pot pasoj apo ka mund që të pasoj të rëndë për sigurinë e vendit. Me dhe që kjo kjo vazhdim i sistemi paralel gjykimit edhe në Kosovë edhe në Serbi, me dhe që vetëm është tendencë që të nga dalsoj sistemin apo përfundimin e procesit. Mendoj që Kosova do të bëj atë të vetën, të vazhdojmë procesin në fund që është jashtëzakonisht voluminoz, do të jetë edhe me kozgjatë, po kemi argumentet mjaftueshme përveç asaj që për këto vepra penale nuk me kodin penal të Kosovës nuk lejohet pra gjykimi mungesë. Kjo është për mëshëm problem që detyrimisht ata do të sillen fizikisht para organat drejtësisë Kosovë. E qartë. Zotë Ibishi, ju falenderoj për analizën tuaj dhe që ishit pjesë e ditarit të Kosovës. Në kënaqësi, respekt.